Speciali refuzon Malcolm Simonsin si dëshmitar në Kosovë pritet të shtohen prokurorët për krimet e luftës. Punëtorët shëndetësor në grevë, BSPK anulon grevën, presin zbatimin e ligjit të pagave deri në mars. Linja e kurudhore Kosovë-Shqipëri nga ekspertët dërsohet si investim geostrategjik për fuqizim të të dyja ekonomive. Nesër në Shkup pritet të mbrin trupat e pajet të 45 qytetarëve të aksidentuar, ekspertiza gjen gabimet e para të ansorëve. Mirëmbrëma të gjithve. Kryeministri britanik Boris Johnson ka emëruar të dërguarin e posaçëm për Ballkanin Perëndimor si pjesë e angazhimit të vazhdueshëm të Mbretërisë së Bashkuar për zhvillimin dhe prosperitetin e rajonit. Stuart Pitch do të marrë detyrën e re pasi të këtë dhëndër heqin nga detyre kryetarit të Komisionit Ushtarak të NATO-s, një rol të cilin e mban prej vitit 2018. Ndërkohë, Kryeministri Albin Kurti ka mirëpritur emrimin e Pitch, duke shkruar se pret që të punoj ngushtë për të mbrojtur dhe promovuar lirinë dhe demokracinë në Ballkan. Edhe ish ministri jashtëm i Kosovës Enver Hoxhaj e ka quajtur lajm të shkëlqyeshëm emrimin e tij si të dërguar special për Ballkanin Perëndimor. Pitç më parë ka shërbyer edhe si shef i shtabit të mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar. Në njoftimin e ambasadës britanike thuhet se emisari Pitç do të punojë me partnerët ndërkombëtar në mbështetje të dialogut Serbi-Kosovë të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ndrojmë temë në dhomat e specializuara në Hagë është zhvilluar një konferencë përgatitore e mbrojtjes para vazhdimit të gjykimit në rastin ndaj Hysni Gucatit e Nasim Hradinajt. Palët kanë diskutuar për provat, listën e dëshmitarve dhe curin në tërsi të procesit gjyqësor. Ajo që shkaktoi debati ishte ftesa si dëshmitar për ish-shefin e gjyqtarëve të Oleksit, Malcolm Simons. Këtë kërkesë gjykata speciale refuzoi mbrojtjes së Nasim Hradinajt. Dëshmin e tij me pretendime për keqpërdorimet e ulejtësit e dha në kuvendin e Kosovës. Por një gjë të tillë, ish kryetari i Asamblesë së Gjyqtarëve të Ulejtësit Malcolm Simons nuk do të mund ta bëj edhe në gjykatën speciale. Trupi gjykues në rastin ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt e ka refuzuar propozimin e avokatëve që Simons të jetë dëshmitar. Vendimi u dha nga kryegjyqtari Charles Smith me arsyetimin se ky dëshmitar nuk ka ndonjë ndërlidhje me çështjen që po hetohet. Në këtë formë, u shmangi edhe ballafaqimi Charles Smith Malcolm Simons, që dikur ishin kolegë në Euleks. Kjo pasi pikërisht gjyqtarin aktual të speciales në rastin ndaj Gucatit e Haradinajt, Malcolm Simons e akuzante për ndërhyrje presione në procese gjyqësore sa punonin në misionin e BE-s për sundim të ligjit. Vendimi i gjykatës për mos ftesën e Simonsit u zyrtarizua dhe pas kundërshtimeve nga prokuroria. Mbrojtja synon të aftoj dikënd që dëshmojnë në kuvendin e Kosovës. Ky trup gjykues nuk ndërlidhet me parlamentin. Kjo sal gjyqi nuk është forum që ai të shprejsh qëtësimet e ti. Deklaratat e ti me ankesa e kritika për Euleksin nuk lidhen me punën e sotme në speciale. Deklarata e ti jep qëndrime të pabaza për dhomat e specializuara. E avokatët e arsyetuan të kundërtën. Ne kemi treguar se këta dëshmitar kanë interes publik. Deklaratat e tyre janë të rëndësishme dhe nuk mendoj që kjo temë duhet të vazhdoj. Mbrojtja Hysni Gucatit pati një tjetër shqetësim. Prokuroria ka kërkuar të bëj pyetje për Gucatin për 10 orë. Kjo është e çuditshme. Në këtë seancë është bërë ditur se policia e Kosovës ka dërguar garancinë për zbatimin e arrestit shtëpiak dhe ky dokument pritet të përkthehet për palët. Fjalët hyrëse të mbrojtjes për këtë proces do të jepen të premten. Në qershorin e këtij viti, Ministria e Drejtësisë me rishikimin e buxhetit ka ndarë mjete për shtimin e 4 prokurorëve të rinj që do të merren me trajtimin e krimeve të luftës. Vestyre dhe 6 bashkëpunëtor profesional dhe 2 përkthyes. Nga këshilli prokurorial kanë bërë të ditur se 2 prokuror janë avancuar në prokurorinë speciale. Megjithatë, nga shoqëria civile po kërkohet që këta prokuror të jenë të profilizuar
pra të mos merren me rastet e tjera, në të njëjtën kohë të shtohet bashkëpunimi me Serbinë. Në faqen e prokurorisë, aktualisht figurojnë emrat e 4 prokurorëve në Departamentin për Krime Lufte, por Drita Hajdarit, Adhe Demës, Valdet Gashit e Ilir Morinës së shpeti mund t'i shtohen edhe disa kolegë. Kjo pasi Ministria Drejtësisë me rishikimin e buxhetit kishte ndarë mjete që 4 prokurorë, 6 bashkëpunëtorë e 2 përkthyes të shtohen për hetimin e krimeve të luftës. Këshilli prokurorial ka bërë të ditur për RTK-n se tashmë 2 prokurorë janë avancuar në prokurorinë speciale, por pa specifikuar nëse do të punojnë në departamentin për krime të luftës. Këshilli prokurorial i Kosovës ka avancuar 2 prokurorë në prokurorinë speciale të Republikës së Kosovës, ndërsa për tjerët është në proces e sipër. Çdo shtim i numrit të prokurorëve në prokurorinë speciale të Republikës së Kosovës do të ndikojë në fuqizimin dhe ngritjen e efikasitetit të kësaj prokurorie. Pavarësisht kësaj, nga shoqëria civile po kërkojnë profilizimin e këtyre prokurorëve. Kemi rekomanduar gjithmonë që prokuror të cilat merren me hetimin e krimeve të luftës të profesionalizohen vetëm në këtë fushë dhe të lirohen nga vepra tjera të cilat janë në kuadër të prokurorisë speciale siç janë terrorizmi dhe të tjera. Amer Alia nga Fondi për të Drejtën Humanitare kërkon shtim të bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Me kalimin e viteve personat e dyshuar vdesin dhe mos bashkëpunimi mes Kosovës dhe Serbisë i krijon atyre një komoditet që kur të mos akuzohen apo gjykohen apo të avuajnë dënimin. Me 4 prokurorë në prokurorinë speciale, për 7 vjet janë akuzuar rreth 10 persona si të dyshuar për kryerjen e krimeve të luftës. E që nga vitin 1999, nga institucionet vendore ndërkombëtare për krime lufte janë dënuar e rreth 65 persona. Gjykata e apelit e Kosovës ka vërtetuar aktgjykimin e gjykatës themelore të Prishtinës të datës 23 mars të këtij viti, ku Zlatan Krstić e Destan Shabani janë dënuar për krime lufte në Kosovë ndaj popullatës civile. Departamenti special i gjykatës së apelit e Kosovës pas shqyrtimit të gjitha shkresave të lëndës dhe vlerësimit të pretendimeve ankimore ka vendosur që të refuzojë si të pabazuar ankesën e prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës dhe ankesat e mbrojtës vetë të akuzuarve, kurse të vërtetohet aktgjykimi gjykatës themelore në Prishtinë, departamenti special. Me aktgjykimin e lartësekur të gjykatës themelore në Prishtinë, akuzuari me inicialet ZK është shpallur fajtor për shkak të veprës penale, krime lufte kundër popullsisë civile, dhe ndaj tij është shqiptuar dënim me burgim prej 14 vjet e gjysmë, thuhet në njoftim. Ministri punëve të brendshme Gjelal Sveçla sot ka takuar Komisionerën Evropiane për punë të brendshme Ylva Johnson. Sveçla njoftoi se Johnson me prioritet dhe rezultatet e qeverisë së Kosovës në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit dhe sfidat konkrete në këtë fushë. Komisionari Evropiane theksoi vazhdimin e mbështetjes konkrete për Kosovën dhe fushat me interes të përbashkët. Të dy u pajtuan për thellim bashkëpunimi për një Evropë më të sigurt dhe në bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe vendet e tjera të shënojnë progres në rrugën drejt integrimit evropian. Në Berliç të Deçanit u zbulua pllaka përkujtimore me emrat e ushtarëve të parë që thyen kufirin Kosovë-Shqipëri në vitin 1991. Personazhet e kësaj ngjarje ishin edhe heronjet Adem Jashari, Sali Çekaj, Zahir Pajaziti, Ilaz Kodra e shumë të tjerë. Ndërkaq në përkujdesjen e kryetarit të PES, Gazmend Muhaxhiri, në 30 vjetorin e kësaj date historike u organizua akademi përkujtimore. 30 vjet nga ndezja flakës liris dhe pavarësis, ky është mbishkrimi i pllakës përkujtimore e cila u zbulua sot në Berliç në kullën e heroit Sali Çekaj, i cili bashkë me Adem Jasharin, Ilaz Kodrën dhe shumë trima tjerë ishin në mesin e 33 rekrutëve të armatosur, të cilët më 2 tetor të vitit 1991 thyen kufirin shqiptar dhe sollën armët e para në Kosovë, rreth 75 pushka automatike, municion
dhe bombadore, pas një marraveshje në mes presidentit shqiptar Ramiz Alia dhe presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova, qeveria shqiptare ofroi të gjitha kapacitetet fizike dhe kadrovike që grupet e rekrutëve brenda një kohë të shkurtër të stërviteshin sa më mirë që ishte mundur për të qenë të gatshëm për sfidat që i presnin në Kosovë. Ne jemi kanë të ri atje, por në Salihin kum pa diçka që nga ëndrat shtin të bësh realitet. Salihi është për të jetën kryeqytetin e Kosovës, sepse ai është një gurthemel i këtij shteti të Kosovës. Ajo ngjarje nuk ishte vetëm sjellja e armatimit nga Shqipëria, por ishte edhe përgatitja ushtarake që ndodhi e dy grupeve në Sorrel të Tiranës. Shumë gjithë motivum që ta që t'i dalim zot i vendi, e morëm këta këtu shtrimeve cilat masanej do të pasoheshin me një ushtri e cila fakt pas disa viteve dhe u bo. Nga këto bërthamat para të UÇK-s, linden, dolen djemë që i dolen zot, shtirimit shtetit Kosovës në emblemin UÇK-s. Ndërkaq në patronatin e kryetarit të PES, Gazmend Muhaxheri, në 30 vjetorin e kësaj date historike, u organizua Akademi Përkujtimore. Nga këto grupe dolen kuadrat e parë që përbënin grupet bërtham të luftës guerile në Kosovë dhe ishin akteret kryesor të grupit të Dugaxhinit që koordinojnë nga Saliçeku, grupit të Drenicës nga Demjashari, grupit të Lapit që kryesojnë nga Zahir Pajaziti dhe grupit të Ferizaj drejtuar nga Ahmet Hoxha. Në përmbyllje të kësaj ngjarje, për të gjithë rekrutët e grupeve të armatosura dhe familjet e tyre, u ndan mirënjohje. Në 77 vjetorin e lindjes së ish presidentit Ibrahim Rugova, presidenti Osmani, drejtues të partive politike, shumë bashkëpunëtor e kanë kujtuar atë. Presidenti Osmani tha se Rugova, bashkë me shumë burra e gratë që dhanë gjithçka për këtë bend, e rënjosën thellë në shpirtrat tanë këmbgulljen për të arritur lirinë e për të krijuar shtetin e pavarur. Ajo tha se do të kujdeset që trashëgimia politike Rugovës, miqësitë që i krijoi për vendin, sidomos me SBA-t, por edhe me vendet e bashkimit evropian të ruhen e kultivohen. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku e quajti Rugoven arkitekt të pavarësisë dhe pries historik televizijës për liri, pavarësi e demokraci. Ish kryetari i LDK-s Isa Mustafa tha se Rugova ishte udhëheqës unik i Kosovës dhe me vizion të hapur. Edhe ish kryeministri Ramush Haradina i tha se figura e presidentit Rugova mbetet përjetësisht e respektuar. Të gjitha institucionet shëndetësore në vend me vendim të federatës sindikale të shëndetësisë gjatë së ejtës kanë qenë në grevë për 8 orë. Greva erdhi si shenjë pakënaqësie e mos përgjigjes nga qeveria karshi kërkesave të punonjësve shëndetësorë. Të gjithë pacientët që kishin nevojë për trajtime ambulantore apo spitalore në ÇKK, të ejtën nuk kanë marrë asnjë shërbim përveç rasteve emergjente. Qytetarët që janë drejtuar për shërbime, qofshin ato ambulantore apo spitalore, të enjten nuk kanë marrë shërbime. Mua e erdha këtu, më thanë ata të sigurimit, pse ke orë, se sot nuk punojna, për shkak se kena grevu, kone për media, edhe në ku marrë, se kum pas nevoj, po shërbimi s'po më kryhet. E gjithë kjo pasi që mantelbardhët në shenjë pakënaqësie kanë bajtur një grevë prej 8 orësh, aqsa edhe zgjat orari punës së tyre. Sipas drejtuesve të Federatës Sindikale të Shëndetësisë së Kosovës, pacientët gjatë kësaj kohe kanë mundur të marrin vetëm shërbime emergjente. Greva është majtë dhe gjithësisht ka filluar që në orën 7 për gjithë rastet e planifikuara, salat e operacionit nuk punojnë, vizitat ambulantore janë shtyrë për ditën e nesërme. Selmani thot se janë të vendosur në kërkesat e tyre dhe në rast të mos reflektimit nga ana e qeverisë së vendit, ata paralajmërojnë vazhdim të grevës. Përveç sulmeve që i kanë bënë ajër në kuptimin e rrjeteve sociale, si që dini edhe ju me Ministrin e Financave, javën e kaluar nuk kemë asë një reflektim tjetër. Dhe më thonë sulmet nda organizatës sindikale janë bërë, a reflektim, në kuptimin pozitiv, nga qeveria nuk kemi sepse janë mbyllë në gocë. Protesta pati edhe nga specializantët. Pika e parë që ne kërkojmë është që mjekët me subvencione të fitojnë statusin e mjeku të rregullt. Dhe paramendoni çfarë katastrofë është
kur kemi ende specializant, cet mbështetje kryesor financiare i kanë familjen apo i kanë prindrit. Për të njëjtën kërkesë dhe të vetmen, ligjin e pagave, grevë është mbajtur edhe javën e kaluar. Pavarësisht asaj se FSHK ka marrë vendim ta vazhdoj greven, Bashkimi Sindikatave të Pavarura të Kosovës ka vendosur që ta ndërpres. Në takim të jashtëzakonshëm me përfaqësues të gjitha federatave anëtare, kanë shprehur pakënaqësi të tyre duke kërkuar që ligji i pagave të jetësohet sa më shpejt, duke i dhënë afat qeverisë që deri në fund të muajit mars, ligji të shkojë për miratim në kuvend. Bashkimi Sindikatave të Pavarura të Kosovës në takim të përbashkët me federatat antare ka marrë vendim të anuloj grevën dhe protestat e parapara, si shkak i pakënaqësive për mos implementimin e ligjit të pagave. Sa t'i japim një afat publikisht i themi, sindikatat presin deri në prill, në shpërte shkurt, pas shkurtit shkollat i kitë mbyllura, policin do t'a kesh trazuar, shëndetsin do t'a kesh në kolaps, ujësielcin e tjirë, apo do të thojmë bëni çka doni e asi. Unë konsideroj, po thomë ne mund zbashku, duke e njohur zbashkun mirë, ne mund të japim pas qeverisë ndonjë afat. Po kur kalon çaj afat, ne drynat i kemi të gatshëm dhe shkolla do të jenë të mbyllura me gjithë qirë dhe me gjithë universitete. Pra, ju lës për unitet, ju lës për mikutim. Kryesindikalisti nga Policia e Kosovës, Imer Zeqiri, shprehu pakënaqësi lidhje me mungesën e sigurimeve shëndetësore. Neve në policinë e Kosovës, për pos këtyre tri prioriteteve që janë prioritete mbi prioritete, sigurimi shëndetësor, sigurimi ligji pensionimit edhe ligji pagave, kemi nuk zyrtar policor nuk u paguhet shujta, me ndrimin e natës jemi shumë kesh, një zyrtar policor që për në ndrimin e natës paguhet vetëm 5 euro shtesë. Bile nëse zgaboj është pak ma pak se 5 euro. Ymer Ymeri nga Sbashku tha se afati i fundit për diskutim me sindikata të jetë fundi i shkurtit, ndërkaq në muajin mars, ligji duhet të shkojë në kuvend. Zenon Sadikaj nga Sindikata e Shërbimit Korrektues tha se si sindikat kanë për qëllim që të përfshihen të gjithë në mënyrë që ligji mos të kthehet sërish nga gjykata kushtetuese. Kalojmë me një informacion në Maqedoninë e Veriut, nesër në Shkup pritet të mbrinë trupat e 25 qytetarëve që humben jetën në aksidentin në rënd automobilistik me 23 nëntor në autostradën Struma të Bullgarisë. Nga inspektimi është konstatuar se anësorët mbrojtëse të rrugës, ku ndodhe aksidenti, nuk kishin instaluar si pas standardeve. Nesër në Shkup pritet të mbërrinë trupat e 25 qytetarëve të Maqedonisë së Veriut që humbën jetën në aksidentin e rënd automobilistik që ndodhi më 23 nëntor në autostradën Struma të Bullgarisë. Trupat e viktimave do të sillen me dy avion ushtarak të siguruar nga qeveria e Bullgarisë. Në periudhën nga ora 10 deri në 13 qytetarët do të mund të bëjnë ndërimet e fundit dhe të vendosin lule në sheshin Skënderbeu dhe të ndjekin korteshin që do të kalojë përgjatë bulevardit nga ora 11 deri në orën 12. Nga inspektimi është konstatuar se bankinat mbrojtëse të rrugës ku ndodhi aksidenti nuk ishin të instaluara sipas standardeve. Instituti për Siguri Rrugore në Bullgari ka autorizuar një auditor ndërkombëtar që të kryejë një ekspertizë të panshme të gjendjes së rrugës, ku humbën jetën 45 shqiptarë të Maqedonisë dhe 7 të tjerë u lënduan. Ky raport i është dorëzuar prokurorisë në Sofje, duke nxjerrë në pan detaje të reja që mund të ndihmojnë hetimin për zbardhjen e rastit tragjik të autobusit në Bullgari. U kthemi informacioneve nga vendi, Ministria e Jashtme ka refuzuar kërkesën krye negociatorit Serb Petar Petković për të vizituar Republikën e Kosovës me 2-3 dhjetor. Ky vendim institucioneve të Kosovës vjen vetëm pak ditë pasi Serbia nuk lejoj që 4 ministrat kosovar ta vizitojnë luginën e Preshevës me rastin e 28 nëntorit. Kompania Kosovare për distribuim të energjisë elektrike ka paralajmëruar thellim të krizës energjetike në vend. Ajo ka kërkuar ndihmën e të gjithëve për të tejkaluar këtë situatë. Kriza energjetike tash e më shumë se një muaj ka prekur edhe Kosovën.
Tregu energjetik evropian, pjesët e cilit është edhe Kosova, po përballen me çmime 5 fisht më të larta në raport me vitin e kaluar. Për këtë, KEC dhe KESCO po kërkojnë ndihmën e të gjithë aktorëve të sektorit energjetik dhe institucioneve relevante në mënyrë që të mos përballen me krizën energjetike dhe që kjo situatë të prek sa më pak që është mundur konsumatorët në këtë kohë, por edhe në të ardhmen. Mi pjesë e një sistemi elektroenergjetik dhe sigurisht që këto situata duhet të kaluohen së bashku. Do të po flasim për çmime të pesëfishuara në tregun energjetik global dhe atë me aq kosto jemi duke e bli edhe ne. Mirë, po kjo sigurisht tashmë mundësitë tona financiare janë shtjeruar dhe nuk mund të përballojmë të vetëm këtë krizë. Do të thotë ne jemi drejtu institucioneve tona që të kemi mbështetjen e tyre, sigurisht se këto çështje janë duke u diskutuar në task force-n për energji që është krijuar nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik, ku edhe ne jemi pjesë dhe sigurisht se do të zgjidhen zgjidhjet më të mira të mos. Këto kompani deklarojnë se tashmë janë shtëruar kapacitetet financiare deri në fund si pasoj e përballjes me çmimet e larta nga kriza, siç thonë e importuar nga jashtë. Çmimet e importit janë ato që nuk janë stabile të papërballueshme, sigurisht në këto rrethona konsumatorët duhet ta kursejnë maksimalisht energjinë elektrike në mënyrë që të kemi nevoja sa më të vogla për import dhe të ketë në impakt sa më të vogël edhe në koston përfundimtar. Sipas tyre, kostot e importit si të tilla nuk janë paraqar gjatë shqyrtimit të fundit tarifor, prandaj nevoja për mbështetje financiare për sektorin e energjisë është e domosdoshme. Për shkak të paqëndrueshmërisë financiare, punëtorët e Telekomit të Kosovës në asnjë bank nuk po mund të marrin kredi. Sindikata fajson qeverit për proklamimin për falimentim të Telekomit, për derisa nga BÇK-ja thonë se bankat i kanë rregullat e veta dhe nuk mund të ndërhyjnë, kurse nga qeveria kanë thënë se janë duke punuar në zgjidhjen e problemeve të trashëguara. Tash e sa vite, punëtorët e Telekomit të Kosovës nuk mund të marrin kredi në asnjë bankë komerciale për shkak të gjendjes financiare që gjendet ky institucion. Nga sindikata e Telekomit thonë se e tërkje situat ka ardhur si pasoje deklaratave të udhëheqësve shtetror për falimentimin e Telekomit dhe shtuar faktit se punëtorët pagat i marrin në dy pjesë. Ajo që është më rëndësi dhe që duhet me potencu, është sepse momentin që ti shkon në bankë me marrë kredi, dhe mund që ki nevojë kredi, a zyrtari cili ka për detyrë me t'i pranu letrat, nuk t'i pranan. Mund kjo është anomali, dhe mund gjithkonë nuk ndodhë në bëhet kjo ndodhë vëse na, dhe mund zyrtari të t'jo, më vje keq, po nuk më jasë letra me t'i pranu për shkak që kemi të ndalume prej banke. Edhe nga Telekomi, përmes një përgjigje me shkrim, i kanë thënë RTK-s se janë të vetëdijshëm për këtë problem që ballafaqohen punëtorët, përderisa fajin për këtë u kanë hedhur zyrtarëve që paralajmëronin falimentimin e kompanisë, por edhe për shkak të keq menaxhimit. Aktualisht ndodhemi në mes të procesit të ristrukturimit të kompanisë përmes të cilit do të ulim shpenzimet operative, do të racionalizojmë me resurset dhe financat e kompanisë. Gjithashtu kemi arritur të vëjmë nën kontroll rritjen e borxheve dhe tani kemi një trend të rënies së tyre dhe të vet partnerëve tan dhe besoj se kjo do të vlej edhe për bankat. Pavarësisht hallit të punëtorëve, Banka Qendrore e Kosovës nuk mund të ndërhyjë, por vetëm të shikoj ankesat nëse secili klient mendon që u është bërë shkelje ligjore. Bankat komerciale kryejnë vlerësimin e aplikacioneve për kreditë ndryshme nga klientë të ndryshëm dhe veprimet e tyre janë konform ligjeve dhe rregulloreve në fuqi. Bankat komerciale janë autonome në vlerësimin e rrezikeve të ndryshme dhe BÇK nuk ndërhyn në këtë proces. Kurse nga zyra e kryeministrit i kanë thënë RTK-s se ndërmarrjet publike janë në gjendje të rëndë për shkak të keq menaxhimit me vite që kanë ndodhur dhe se fokusi i qeverisë është përmirësimi i gjendjes në të gjitha ndërmarrjet publike përmes emërimit dhe përzgjedhjes së personave kompetent. Ndonë se ne nuk jemi të njoftuar për rastet specifike të punëtorëve pasi ato ankesa shkojnë të organet relevante, ne jemi të vetëdijshëm për gjendjen e rëndë të punëtorëve të ndërmarrjeve publike. Qeveria Kosovës nëpërmjet angazhimit të gjithë ministrive relevante është duke u përpjekur aktivisht për zgjidhjen sistematike të problemeve të trashëguara bashkë me shkaktarët e tyre, me qëllim që të njëjtat mos të përsëriten. Për shkak të kësaj gjendje, punëtorët e Telekomit po detyrohen të marrin kredi në bankat mikrofinanciare dhe të paguajnë mbi 25% interes. Linja e kurudhore Prishtinë-Durrës nga ekspertët e kurudhave dhe ekonomisë vlerësohet si investim strategjik për fuqizimin ekonomik të dy shteteve. Madje thonë se kjo linjë është shumë rëndësishme edhe në aspektin geostrategjik.
Të premtën e kaluar në mbledhjen e dy qeverive në Elbasan, Kosova dhe Shqipëria lidhen marrëveshje për linjen hekurudhore Prishtinë-Durrës. Kjo marrëveshje u pasi historike dhe çështje shumë e rëndësishme për të dyja vendet. Ekspertë e kurudhave dhe ekonomistë thonë se kjo linjë do të jetë një investim strategjik për fuqizimin ekonomik të dy shteteve. Por sa gërën thaqë ekspertë e kurudhave, thotë se për të ekonomistë kjo çështje duhet të shihet edhe si një linjë shumë e rëndësishme në aspektin gjeostrategjik. Duhet punojmë një hekurudh me dy linja hekurudhore, jo një linjëshe. Pavarësisht studimit fizibiliteti, ne duhet ta forcojmë këtë opcion, ta shohim dhe t'i bindim partner financiar ndërkombëtar, qoftë Bashkimin Evropian. Nëse ka nevojë dy shtetet duhet edhe me mjete vetanake të financojnë në mënyrë që ky projekt të bëhet një projekt dhe të jetë i qëndrueshëm për 100 vjet ti përballoj kapacitetet dhe nevojat e dy shteteve. Thaçi shpresë se nëse porti detar Porto Romano në Shqipëri ndërtohet me thellësi që përballon pranimin e anijeve të gjeneratave të reja dhe krijon avantazh ndaj porteve detare e rajonale, atëherë hekurudha duhet të ndërtohet erë nga e para me një model financimi të mbështetur dhe nga BE. Ai më tej shton se Kosova ka dy opsione shumë të rëndësishme të linjave hekurudhore me Shqipërinë, por se studimi fizibiliteti do e përcaktoj cila linjë do të jetë më pak e kushtueshme dhe më shumë e rëndësishme. Sa herë që kemi biseduar, kemi pas parasysh opcionin e lidhjes me Prizrenin dhe një opcion tjetër ka ekzistuar në Gjakov. Domthonë që të dyja domethënë janë afër. Prizreni është afër hekurudhës ekzistuese dhe Gjakova po ashtu nuk është larg. Domethënë bëhet fjalë për 20 kilometra nga dy anë në kufi me Shqipërinë respektivisht në Morinë. Në aspektin ekonomik, kjo linjë hekurudhore do të jetë shumë e rëndësishme për qytetarët e të dyja vendeve. Përfitimi do të jenë në aspektin ekonomik të pakontestuar, por mbi të gjitha duhet të mendohet në aspektin parabolik, strategjik, çfarë do të jetë rëndësia e Shqipërisë dhe Kosovës përmes saj kurrjullë, që të krijohet një lidhshmëri në Ballkanin Perëndimor dhe me Evropën dhe të rritet edhe atraktiviteti për investime dhe investorë të huaj. Përveç shumë përfitimeve që do të kenë Kosova dhe Shqipëria nga linja hekurudhore, ajo do të ndihmojë në qarkullimin më të lehtë të qytetarëve, mallrave dhe një zhvillim më të hofshëm ekonomik. Ndërkohë, ministri i infrastrukturës Liburna Liu njoftoi për takimin e zhvilluar sot me kryetarin e rajonit Pugalis, Michel Emiliano, me të cilin diskutuan për projektin hekurudhës Durrës-Prishtinë. Aliu theksoi se në pjesën e diskutimit për hekurudhën kanë folur për lidhjet e portit të Durrësit me dy portet të zonës së Pugalis, Brindisi dhe Bari, lehtësimin e transportit të mallrave si dhe krijimin e lidhjeve më të sigurta e më të qëndrueshme të transportit. Po ashtu të dy kanë shkëmbyer përvoja e ide të ndryshme për funksionalizimin e porteve. Ministria e Tregtisë Rozeta Hajdari përmes Agjencisë për Investime dhe Përkrahjen e Ndërmarrjeve në Kosovë ka bërë hapjen e panairit Grat në Biznes. Hajdari tha se në qeverisin e tyre Grat do të përkrahen në biznes. Po e bëjnë hapjen e panairit ku të ekspozuara do të jenë prodhimet e grave. Ky panair do t'u mundsoj grave për të gjetur më shumë tregje. Panajiri është një nga instrumentet që ju ofron, ju vendosin bashkëpunim, por ju hapë dhe rjedzime për gjetur më shumë tregun, por më shumëti edhe solidarizimin që na duhet ne për njëra tjetërën. Përkrahje në këtë qeverisje do të kenë gratë në biznes. Do të keni përkrahje në madhe të qeverisjes së tanishme, besoj që keni pas edhe deri tash, por tash edhe më shumë sepse ekonomia jonë po rritet, buxheti jonë po rritet dhe përkrahja do të jetë më e madhe. Panairi Grat në Biznes do të jetë i hapur deri më 40 orë, ku qytetarët mund të blejnë dhe të shohin nga afër prodhimet e grave në biznes. Rreshtet e para të borës kanë treguar se tashmë kemi hyrë në sezonin dimror, malet e sharrit tashmë kanë marrë ngjyrë të bardhë. Me të hyrë në sezonin dimror, Brezovica dhe Prevalla janë vendet e frekuentuara për turizëm. Në këtë fillim sezon u pan turistë nga Macedonia, derisa bizneset presin me shumë turistë. Kronika e përgatitur nga gazetari Benhari Sufi, Sjell Hëllësi. Një pamje e tillë nga kjo lartësi tregon që kemi hyrë në sezonin e dimrit. Me të hyrë në sezonin dimror, rreshtet e para të borës kanë bërë që e gjithë Brezovica dhe malet e sharrit të marrin ngjyrë të bardhë. Gjithashtu, edhe vizitorët kanë filluar të frekuentojnë Brezovicën.
Në këtë ditë me diell, pamje që kjo nuk lën vend për imaginat. Jo vetëm nga Kosova, këta turist kanë ardhur nga Gjermania dhe Macedonia, e që janë të parët që po e vizitojnë Brezovicën. Qytetari nga Macedonia, i cili për herë të parë po ishte nga afër bukuritë e maleve të Sharrit, tha se duhet të ketë nivel të duhur të pastërtisë. Në që kemë parë, më duke që më bukur, është rregullume, nuk e di si është kur vinë turistët, është mbahet pastër apo jo, se është një çështje që diskutohet kudo në Ballkan, po shpresoj se ruhet natyra për shkak se është më të vërtetë bukur. Një qendre të tillë e skijimit nuk i mungojnë as skiatorët, maqedonasit të cilët kishin ardhur për ta shijuar borën e parë, shtuan se Brezovica është vendi i tyre i preferuar. Yeah, it's beautiful. It's always gjithmonë është bukur, por kur bie borë është ende më bukur. Mali i Sharrit është i njëjtë si në Kosovë ashtu edhe në Maqedoni. E shijojmë njëjtë. Brezovica është një vend i mirë për ta vizituar. Ka shumë borë këtu. Është ngjashëm si në Shkup. Bizneset në këtë pjesë u shprehnë se këtë vit do të ketë vizitor nga shumë vende të ndryshme. Shpresojmë që më mirë kena me pas ma shumë vizitor, vjetu kon rruga shumë keq, s'kanë mujtë marë shumë i që janë kësi për gjysës rrugës. Si vjetë presim ma shumë vizitor, si do mos për Shqipnisë shumë po vinë, po me gumat vera, si jo rruga keqe. Edhe nga hotelierët potencuan se interesim për vizita ka nga Shqipëria. Për ne si hotel kemë si vjetë jashtëzakonisht kërkesa, si nga Shqipnia, si nga Maqedonia, për bashkëpunim edhe për rezervime. Si pas tëre, edhe rregullimi i rrugës nga qeveria Kosovës ka bërë që këtë vit të ketë frekuentim të madh të vizitorëve. Me që rruga e parikonstrukturuar kishte penalizuar turizmin vitin e kaluar. Edhe Prevalla ishte përgatitur për ta filluar sezonin dimror, vendi pëlqyer nga qytetarët, por që sot nuk ishte vizitor, ani pse bizneset mbrapa kamerave thanë se në fundjavë është numër më i madh i të interesuarve për vizitë. Bashkësia Islame e Kosovës ka promovuar librin Dietar Shqiptar në perandorin otomane 1880-1912 të autorve Ahmeti, Mehmeti dhe Shkodra. Ministri i Kulturës Hajrullah Çeku deklaroi se ky libër do t'i kontribuojë dijes promovimit kulturës dhe trashëgimisë shqiptare. Ministri Kulturës Hajrullah Çeku deklaroi libri dietarët shqiptar në perandorinë otomane 1880-1912 është vepër e cila do t'i kontribuojë dijes promovimit kulturës dhe trashëgimisë shqiptare. Kjo zgjeron bazamentin e dijes dhe të horizonteve për ata që nxjizën procesin e ndërtimit dhe të ruajtjes së identitetit shqiptar. Jeta dhe veprimtaria e këtyre personaliteteve nga trojet tona të trajtuara në këtë vëllim, sikur se u tha, kanë qenë të panjohur deri më tani për opinionin shkencor shqiptare më gjerë. Prandaj ky botim jep të dhënë. Në emër të autorëve, Sadik Mehmeti tha se shqiptarët ishin kontribuës si të perëndimit edhe të lindjes, pa e harruar origjinën e tyre. Njohim kontributet në tyre në levizën kombëtare dhe me një fjalë nuk ka asnjë dyshim që këta kanë qenë shqiptar të deklaruar edhe vetë në dokumentat që i kemi shqyrtuar dhe trajtuar në këtë monografi. Ky libër është krijim i rëndësishëm i cili nxit studiusit për të zbardhur kontributin e shqiptarve jo vetëm në mbretërinë otomane, pa e harruar asnjëherë gjenezën e tyre u tha me këtë rast. Të ndëruar shikues, kaq kishim për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendje, miru pafshim.